Ekoplus. Programe ekskluzive mjedisore, reportaje, debate dhe hulumtime për mjediset të qëndroshme. Le të kontribojmë së bashku për ambient të pastër, i cili është garantues për jetën shëndetshme. Përshëndetje, të rishikues të nderuar, pra jemi në një cikël emisionesh që ka të bëjë për çështjet mjedisore, për mbrojtjen e mjedisit, pra edhe përgjegjësitë individuale grupore që të kemi në mjedis sa më të pastër, sa më të qëndrueshëm. Në kam kënaqësi që të ftoj para jush profesorin Xhamali Koro, aktivist mjedisor, veprimtar, kuptimin e menaxhimit të projekteve të ndryshme mjedisore, sidomos në aspektin e farmaceutikës. Mirëmbrëma, miserdhe. Mirëmbrëma. Para se të fillojmë bisedën, unë kisha kërkuar që të ndjekim një reportazh të shkurtër që ka të bëjë me biodiversitetin, rolin, rëndësinë dhe ekodiversitetin atë kulturor. Pra, shijoni nga syri kamerës pra të vesës këtë reportazh të specifikuar. Biodiversiteti dhe diversiteti kulturor i Prizrenit. Arealet ekodiversitare të komunës së Prizrenit njihen si vende me biodiversitet jashtëzakonisht të pasur me lloje endemike, endemorelikte, farmaceutike, aromatike, që të gjitha së bashku ndërtojnë areale kualitative rajonale. Biodiversiteti brenda hartës që menaxhohet nga komuna e Prizrenit ka mbi 350 lloje bimësh farmaceutike, si dhe aromatike, pjesë përbërëse e Prevallës, Hoxha Ballkanit, Oshlakut, Rusenicës dhe më shumë. Shumë të respektuar bashkëqytetar, le të marrim kurajon të vizitojmë këto perla ballkanike. Me këtë do t'i bëjmë nder vetës pra shëndetit, po ashtu të nxisim vizitor vendor dhe turistë nga jashtë, duke transmetuar video peisazhiste. Në fokus ishte Kalaja e Cucës, në rënim e Sipër. Prizreni kryeqytet kulturor historik, më shumë se 104 monumente, çdo njëra e ka historikun e vetë. Ejani, vizitone, herën e dytë nuk do të mendoni dyherë. Pra kthehemi sërish në studio me profesor Xhamaliun, i cili pra asnjëherë nuk ka ndaluar së hulumtuari, së punuari, sidomos në fushën e farmaceutikës, përgatitjes së banave të ndryshme, po ashtu edhe vajrave të ndryshme që janë eterike. Para se të bisedojmë më gjërësisht për vlerat e biodiversitetit, sigurisht se shikuesit kanë dëshirë që të kuptojnë nga ju, më të vërtetë, çka paraqet biodiversiteti, në të vërtetë, çka është biodiversiteti? Biodiversiteti paraqet një pasuria natyrore, ku marrin pjesë bimët, bimët drunore, bimët aromatike, bimët mjekësore, bimët të ulta, së bashku me kompleksin zoologjik. Së bashku, ata janë në formë të zinxhirit të lidhura. Regioni Prizrenit ka një biodiversitet i pasur, e lëshmëria e bimëve është interesante për hulumtimin shkencore, farmaceutike, turistike, ekologjike, dhe këto bimet së bashku biodiversiteti e ndikon merë pjesë regullimin e klimës në regionin e Prizrenit. Në regionin e Prizrenit janë edhe disa fitocenozat të vjetra së bashku, ku marrin pjesë për shembull kroni pashës. Këtu dominon fitocenoza Juglandaceae castanea, latinisht quhet fitocenoza. Këtu dominojnë arat edhe gështajat. Këta janë bimet drunore, por në sipërfaqen e tyre
gjindën edhe bimet mjekësore aromatike. Sasia e tyre është i lartë edhe janë të me një vlerë të madhë. Kjo biocenoz duhet të ruhet, duhet të me pas kujdesin. Kjo është një biocenoza më i vjetër, 200-300 vjet në ashta. E tash do bimet në drunore, ose kanë smundjen për shembull gështanjat, shteti duhet të marrë masa për mbrojtur këtë biocenoz, se kjo është një pasuria e madhë Prizrenit i cili ushqen me ajër pastër, me oksigjen pastër, edhe e mbron Prizrenin prej prej dozëve të ndryshme, ka ndikim të jashtëzakonshëm në mbrojtjen e midisit prej dozës, sepse ato çdo ditë më tepër po specifikohen. Mos të vjen deri te rëshqitja pikërisht edhe kundër erozionit. Erozionit. Po sistemi rrënjor i cili ndikon. Një fitocenoza i cili shtrihet me një sipërfaqe të madhe. Nga ana tjetër në regionin e Prizrenit, si fitocenozat ku janë, janë do llojet endemike, relikte, të cilat kanë një karakter të lartë, shkencore. Këto lloje duhet të ruhet. Patjetër. Duhet të me pas kujdes. Profesor, para se të futemi tek llojet specifike që janë të rëndësishme, qoftë për farmaci, për aromatik, për elementet të ndryshme të zhvillimit, desha të ndalemi në tre ato katër pikat të cilat biodiversitetin e bëjnë pikë të patë i kalushme, ose pikë e cila determinon jetën në mjedisit të caktuar. Në një farë mënyrë ndikon drejt për drejt edhe në klimin e qytetit të Prizrenit. Sepse lëvizjet e rrymëve, që vinë nga varmalet e Parkut Nacional Sharë, për mes lumit Lumbardh, kemi një shtirje të këtyre rrymëve dhe brenda qytetit të Prizrenit. Në aspektin klimatik, pajtu është se më të vërtet këto klima ndikojnë në ruajtjen e shëndetit ose e pasurojnë ajrin me apo e freskojnë ajrin deri tek marashi dhe pjesa marashit edhe më thellë qytetit, po mos të ishin ndotësit enorm siç janë makinat dhe ndotësit tjerë apo timtar të tjerë. Biodiversiteti ka një rol të rëndësishëm për shëndetin e Prizrenit. Klima deri në marash është mikroklima e Prizrenit. Për të marashit fillon ndikimi sharit, klima e sharit. Dhe kështu do llojet bimet runorit të cilat janë, edhe simbas teritorit ata shtrihen me një pjesë të vogël. E ata mund të jenë edhe llojet endemike, relikte. Këta janë bimet drunore. Kanë një karakteristik të lartë edhe një pjesë të fitocenozave ku janë bimet aromatike kanë një karakter të lartë. Këta janë llojshmëria e tyre është i shumë. Në regionin dhe Prizrenit me sharin janë gati 100 lloj bimet helmuse, por bimet mjekuse sasia e tyre është mbi 400 ose 500. Këto janë një vlerë të madhe pasurisë natyrore e regionit Prizrenit, por edhe të Republikës Kosovës. Për këtë arsye, shteti duhet me pas kujdes për këto llojet me rujt, se janë disa llojet të cilat janë në fazën e zhdukjes. Njerëzit të cilat grumbullojnë bimet, e grumbullojnë, e nxjerrin prej rranjës, edhe kështu lloji i shkatërrohet, të cilat kanë dominuar ashta 100 vjet, 200 ose 500 vjet, tash më një herë në areal bëhet zhdukja e llojeve. Që ta kemi sa më të qartë para opinionit dhe para dëgjuesve të televizionit, është shumë rëndësi që termi, koncepti biodiversitet të kuptohet më thjesht, më përse afërmi, se ka të bëjë me botën e gjallë. Botën e gjallë, për vetë fjalës bio, dhe diversitet është bota, dhe më thonë, llojet e ndryshme. Dhe në këtë segment, që do veçonit ju pikat të veçanta
ndikimin gjithsesi mikroklima biodiversitare në ndikimin e ruajtjes ose shëndetit mirë shëndetit ose shëndetit mbrojtjen e shëndetit, po edhe shërimin. Nuk po ndalim, nuk po shkojmë në provall, po bizedojmë për pjesët areale që janë rreth lumbardit deri tek pjesa e të zëm e fshatit e hepëm apo edhe lubinjës e tjera. Ndikimi biodiversitetit është i lartë në regionin e Prizrenit edhe në klimën ndikon. Mm-hmm. Dhe kështu sasia si përfaqeve të cilat kanë qenë me një pjesë të madhë me bimët të cilat kanë kultivu, mm-hmm. Vreshtaria ka qenë, sasia një si përfaqe e madhë është i zhdukur. Mm-hmm. Dhe kështu pjesët brunore, bimore të cilat kanë kultivu, edhe ata janë në zhdukur. Dhe kështu duhet me pas një kujdes, një program, mm-hmm. me realizu, me rehabilitu edhe një projekt, me pregatit një projekt të cilat janë si përfaqja 100 ose 200 hektar, duhet me pëllzy në formë të plantazhave. Mm-hmm. Varësisht se si kanë qenë me rikthyer në gjendër më pas. Kanë qenë me qurshia, mm-hmm. me mm-hmm. Në pjesët me bneshtat, mm-hmm. dhe disa bimet interesante drunore, mm-hmm. të cilat kanë pas një efekt për para njerëzit kanë përdor për shërimin e disa smundjeve. Ata llojet janë zhdukur. Dhe kështu mm-hmm. me ndërtimin, me përgatitjen e projekteve, ende sot ka mundësi këto si përfaqet të cilat janë të zbrasta me kultivu plantazhet në formë plantazheve, edhe kjo është një dobija e madhe edhe për klimën, edhe për ajrin e Prizrenit, edhe për erozionin, edhe për fitimin e fryteve ekonomike. Pikërisht po. Nëse plantazhe mirët një plantazh 100-200 hektar, pas 4-5 vjetëve fillon me dhonë frytet, edhe ai plantazh i jep 20 ose 30 vjet frytet. Prodhimi është i lartë. Mm-hmm. Edhe për ekonomi, edhe për ushqim, edhe për ajër. Do më thonë janë bimë shumë vjeqarët, mund t'japin kontributë të zakonë. Shumë njerë bëhet kultivim, pasaj du të bëhet vetëm mirëmbajtja. Ashtë pasoj e mos mirëmbajtjes, apo e keqëbërzve mos mirëmbajtjes e para, dhe dyta keqëbërzit që mund t'i kanë dëmtuar? Jo, kjo, nëse bëhet një program... Ja, po mendoj probimet që janë dëmtuar, që si lloj drunore dhe lloj tjera që janë specifike që janë dëmtuar gjatë kohës. Llojet të cilat janë specifike duhet të formohet, mm-hmm. ekspertet e din ata fitocenozat, mm-hmm. por matutje duhet me rujt nëse është... Pra do të punohet një elaborat i cili do të përfshihen llojet e caktuara që janë të rrezikuara apo dhe të dëmtuara. 200 vjet ose 150-200 vjet vjeçar duhet me qenë në mbrojtje. Pikërisht. Mos të shkatërohet, sikur në qytet të cilat kanë pas bimë drunore karakteristike, sot në Prizren duhet me numru bimët vjetra përveç rapit edhe 2-3 lloje drunore. Profesor, ju jeni student i Zagrebit dhe përvojat e juve që keni marrë nga Zagrebi në aspektin e bimëve farmaceutike dhe bimëve të cilat i përfitohen barat e ndryshme shëruese, që të specifikoni ju për publikun e gjërë, sepse është një pasuri e pashtershme, është ana ekodiversitare së bimëve të ndryshme farmaceutike, cilat janë 5-6 loje apo 10 loje që mendoni ju që janë të rëndësishme që njoftohen publiku se ekzistojnë në mesin tonë, ndoshta dhe i dëmtojnë. Qëllimi i parë është që mos i dëmtojnë. Nëse mblidhen të grumbullohen, le të grumbullohen mirë profesionale. Nëse terë, nëse thahen, do të bëhen mirë profesionale. Nëse përgatiten për shitje ose për përdorim, le të bëhen në mënyrë profesionale, se mund t'ju humbë edhe efekti tyre ose përbërja e tyre medikamentoze që ekzistojnë brenda. Kosova, pa disa loj, 5-6 apo 10 loj që mendoni ju që janë të rëndësishme me i pasë që informacion. Kosova ka një pasuri natyrore karakteristik interesantësht. Loj bimeve aromatike mjekuse është i lartë në regionin e Sharit, aha. në Alpet Shqiptare. Edhe kjo pasuri duhet të shfrytëzohet.
Bimët mjekuse aromatike janë interesante edhe për shërimin, të cilat na mujmë me përdor për prodhimin e tyre, për punimin e tyre. Mm-hmm. Kjo pasuria është i sasia, me një sasi të lartë, edhe llojet të cilat gravitojnë në regionin e sharit, mund të përdoren për smunjet e ndryshme. Dy herë kom prezentu në Turqi, në Republikën e Turqisë, këto bimet mjekuse e kom prezentu Kosovën. Cilat bimi ke prezentu? Në projektet ndërkombëtare në Stambull. Edhe në prezentimin kanë qenë 23 shtetë të cilat kanë marrë pjesë. Po. Dy herë kam prezentu. Në prezentimin tim kanë qenë disa lloj, 11 lloj bimet regionit Sharit, bimet mjekuse shëruese. Dhe kështu këta lloje të cilat janë, të cilat gravitojnë në regionin e Sharit, në malet e Sharit, është një pasuria e madhe natyrore edhe një pasuria e madhe për shtetin e Kosovës. Jo vetëm në Kosovë, edhe në lami farmaceutike në tërë botën. Këto gjana duhet me rrujt këto bimet, me kultivu, me grumbullu, me pas kujdes mos të vjen deri te shkatrimi total, se këto janë edhe disa llojet endemike. E shoshia jon, shteti jon duhet me pas një kujdes më të madh për projektet, për punimin e tyre, grumbullimin e tyre, për industrinë farmaceutike. Ajo pjesa profesionale juja, ajo letë betet e juja, ajo puna që bëni ju. Po neve intereson, a mund është bilet disa loje me specifiku, të zënë barë pemzi, një prej bime që është bime mjekuse, ose dhe kemi salepor, ose kemi loje të cilat mirë do t'i ndonë, është me ndonë me publiku në gjërë që edhe ta letë mësohën, pse edhe ta mos shqyzojnë vlerat, ose që Zoti i ka ofru një begati, një pasuri, në mënyra të ndryshme, edhe ata letë janë përfitues në një farë mënyrë edhe për këtë emisioni të gjithë shikues. Pasuria i cili ka dhënë Zoti në natyrë, në regionin e Sharit, edhe maleve tjera në Kosovë, është një kapacitet i lartë. Duhet me pas një kujdes në sezonin, duhet me grumbullu këto llojet, edhe me përfitu në anën ekonomike, edhe në anën farmaceutike. Këto llojet me përpunu edhe me plasu në tregun evropiane ose botërore. Se këta llojet bimet mjekuse shumë janë interesante, të cilat kanë një karakteris një veprim të lartë përbarjen biokimike edhe kimike. Për shembull keni folë për barë pemzin, ajo është një bim i cili është me një karakter të lartë, me primit i cili përdoret për shërim. Por, duhet me pas edhe kujdes, mos të shkatrohen llojet, se në shërtimin time, në punim time, kam vrejt disa llojet janë në fazën e shkatrimit. Pa. Se populata, kur nuk ka diturinë pasur, atëre grumbullon me rranjat, e merë bimën, edhe bima në atë areal, në atë pjesë më shkatrohet. Natyra e këtij emisioni është informues, sensibilizues dhe bashkëpunues me grupet caktuara të cilët janë të interesuar që të mësojnë më shumë për biodiversitetin. Në këtë element ne kemi disa probleme. Kemi prevallën thotë që në aspektin e ekspertëve të ndryshëm shërohen rreth 61 lloj smundje. Në përvall kemi një lloj rrymimi, gjithsesi gërshetim të tre rrymave që janë. Rrymën prej detit Adriatik, detit Egjej dhe detit Zi, që vijnë përmes rrymave nga këto detra. Dhe këtu ndërtohet një klim jashtëzakonisht të përshtatshme, që thjesht më shumë se sa një sanatorium i plotëson kushtet. Por në këtë drejtim pak është punu dhe janë ekspertizat të cilat janë bërë kohë më parë. Bimet aromatike
A me doni ju se ndikojnë në atë lloj mikroklime në aspektin e përgjithshëm, qoftë për vallës ose pjesës së sharrit? Çdo bim ka arealin e vet, edhe çdo bim e kontrolon rrethin, natyrën, merr pjesë në kontrollimin. Dhe prevalla është një pasur, një territor, një areal i lartë, i cili ka lloje të ndryshme, edhe endemike, edhe relikte. Këtu marrin pjesë edhe pishat. Por shumë rrobullin e keni arne, i cili shtrihet në pjesën Kozha Ballkanit. Po, pjesën. Këta janë llojet, duhet me pas kujdes me rrëjt këto llojet e pishave, të cilat shtrihen vetëm në prevall edhe në Kozha Ballkan. Po flet për zonën strikte që është zona strikte, po. Pjesën e prevall, po. E pastaj janë si bim mjekuse aromatike, merr pjesë edhe vakciniumi, vakciniumi mirtilus ose na thonë mrovnic. Edhe ajo është një pasuria e lartë maleve të qarit. Gëllinja pastaj? Gëllinja është edhe bimet e tjera. Është agulicia edhe bimet tjera. Kjo është një pasuria e lartë edhe pasuria e martë të territorit. A është e vërtet se zakonisht bimet që janë helmuse kanë efekt më të madh medicinal? Bimet të cilat janë helmuse duhet me pas kujdes në aspekt medicinal. Medicinal, por edhe në mjekësi bimet mjekuse disa përdoren. Ka dituria në industrinë farmaceutike, por në tansi duhet me qenë kujdes se populata nuk e din e shfyrzon bimën edhe vjen deri te helmimi. Po, tjetër që besoj se është shumë rëndësishme për teleshikues të cilët janë duke na ndjekur dhe besoj që do të zgjohet këshëria e tyre gjatë këtij emisioni, sepse e kemi një profesor i cili ka një përvojë të jashtëzakonshme dhe aktivisht mirët me përgatitjen e preparateve të ndryshme. Si do ta rëndisni ju në kuptimin e një preparati që është bio, e një preparat që është farmaceutik? Ku i bënë ju, ku ishin një përparësit e një preparati bio në korelacion me një preparat që bletë në barnatore, do më thonë, të prodhimeve për mes fabrikave dhe tjera tjera? Preparati bio pregatitet vetëm prej bimve të cilat grumbullohet në natyrë, për punimi, ose në formë të plurit, ose në formë të bajrave ose në formë të çajnave. Edhe në këtë aspekt ato nuk marrin pjesë materiet kimike, vetëm preparati përbahet prej bimës të cili ka përbarjen e vet natyrore kimike. Nëse Prizreni do të ishte një prej zonave të ashtu quajtur turizëm fitoterapeutik, çka mendoni ju? A do ndikonte në zgjimin e interesit të vizitorëve që të bëjnë vizitë këtu, duke ju servu preparatet të cilat janë të pastërta dhe preparatet që nuk kanë indikime negative në shëndet, por kanë një element shumë pozitiv që rrisin imunitetin. Dhe përmes rritjes imunitetit sigurin organizmin që të ndjetë më mirë karshi infeksioneve të ndryshme, edhe pse jemi tash edhe në pandemi, një farë lloj se rritja e imunitetit po e sfidon edhe Covidin. Bimet aromatike mjekësore, të cilat kanë një karakter të lartë tash, edhe sasia e tyre, lëshmëria është shumë i lartë. Regionit qarit edhe maleve tjera të Kosovës. Por në këtë rast, për prodhimin e tyre, duhet shoqëria, shteti, me formu në një institut veçantë, me grumbullu shkencëtarë, të cilat marrin në këtë lami, dhe analizat e tyre të bëhat, të kontrollohet, të bëhat veprimi tyre, të shifet në çfarë mënyrë veprojnë, pasi përveç këto bimeve aromatike, ekziston edhe bime tjera të cilat mund të japin një vlerë të madhe industrisë. Ata janë bimet industriale, mund të përdorin në industrin. A kështu, çdo vjet me tonelata shkatrohen, vinë në tokë, edhe vazhdojnë. A mendon se është një padrejtësi
kundet atyre që mirën drejt për drejt me grumbullimin e bimëve dhe me një fanatizëm të paparë, dalin dhe bëjnë grumbullim të azam të qoftë Bronicës, të linjev, qoftë Qaj Mullagës, qoftë Qajrave të Malit që janë të karakterit edhe rehabilitus përveç intoksikus dhe dezinfektus. Pra, të gjithë ta i mbledhin dhe shkojnë përmes tregjeve përkatëse, shkojnë në një vend të caktuar i cili me një farmyre, po a, nuk po them po abuzon, por nuk me vlerën e tregut që shitet jashtë, është minimale ose në nivelin e minimumit. Dhe shumë njerëz po dekurajohen dhe po praktikojnë këtë lloj aktivitetit ose këtë lloj pune tash. Për grumbullimin dhe përpunimin dhe plasmanin e tyre me bimëve mjekuse aromatike, në Kosovë ekzistojnë do shoqatat, firmat, të cilat kanë një dituri lartë, edhe ata grumbullojnë edhe plasojnë në shtetet evropiane. Se Kosova është shumë i pasur, duhet me pas një kujdes edhe një ndim ndaj shtetit të grumbullojnë këta sasit të cilat për një vjet me tonelata vegetacioni e jep, e shka përfitohet, përfitohet, shka nuk përfitohet, nuk grumbullohet, atër kjo pasuria vjen në tokë edhe pret sezonën arshëm. Mirë, ka nevojë, ka nevojë për ciklin jetësor, është energji e ciklit. Por kjo është një pasuria e lartë që nuk duhen investimet e larta. A është menxhuri kjo nëse gjithë këto, kjo pasuri po bartet me një vend tjetër dhe nuk po punohet në vendin tonë që të bëhet një përpunim i këtyre produkteve, dhe parësisht të shërbejt popullatës vetë dhe ne mos të blejmë produkte këtila gjësisht të përpunuara nga shtetet të ndryshme, gjërsa ne i kemi këto asete, kemi 350 afër 400 lloj bim parë të ndryshme mjekuse, aromatike, farmaceutike e tjera, tjera, dhe shumë besyresh i zënë ko, kalon kohën vegetacionit, fillon procesi i kalbjes, i dekompozimit, shkatërimit e tjera, tjera. Pra, mund përqej kjo krijimi një instituti i cili do të mundëson të trurin aktual që është funksional, të jetë në shërbim të mirës e qytetit, po edhe krejt vendit. A du të ishtë ju i gatshëm me një uritë e juja që keni? Nëse hap dyrt, nëse hap dyrt, të zonë që nga vetë komuna e Prizrenit, që nga institucionet që janë, po dhe që do dalin të rejat, nëse ata du të kryoj një hapsirë bashkëpunim me ju, a ju një i gatshëm që të jeni kooperativ bashkëpunus në të mirën e popullit, po sigurisht edhe t'juin, sepse asë njërës nuk rreshtin kërkesat për një jetë më të mirë, për një jetë më të dinjitetshme, shëndetin e keni, intelektin e keni, përvojnë e keni. Pse mos me fut në veprim? Në Kosovë, në Universitetin e Prishtinës, ekzistojnë profesorat akademik të cilat kanë një diturit lartë edhe kanë një vullnet lartë edhe për mbrojtën, edhe për grumbullimin, për punimin, edhe për analizën e bimëve mjekuse. Pasi që shkencëtarë tjerë prej shteteve tjera vinë, grumbullojnë për analizët, a këta profesor tanë kanë një dëshirë edhe një ambicion të madhë, vetëm sigurisht këtu duhet ndihma e shtetit të formon një institutin botanik ose një institut veçan për analizën, grumbullimin, përpunimin e bimëve mjekuse. Kuadri ekziston dhe sa e di unë se njofi profesor, ata janë sigurisht gatshëm në këtë lami me dhonë. Na jemi të njëjtë prafësisht të njëjtë. Ne dim se qëfar bëjnë profesorët atje, ne dim se qëfar mund, qëfar duhet të bënin, por qëfar kanë bërë dhe qëfar duhet të bënin, shumë në regull jemi falenderuse, jemi produkt i tyre. Por ne po flasim në gjeni një fakt tjetër, që një kapital, si që jeni ju dhe disa të tjerë që mund të ketë, këtu në Prizren, qëllimi është që vetë komuna, të kryoj një loj institucioni, përkatës që ishte shumë, jezëpënisht ishte ide shkëllqyre juve,
institucioni i cili do të ketë hapësirat e vete, lokacionet e veta, por do të ketë edhe të gjitha mundësit që të zhvillohet aktiviteti. Edhe këtu do të jetë një element shumë i mirë edhe për Universitetin e Prizrenit, na kemi këtu universitetin. Po. Përmes kuadrit të reja që dalin aty, bashkëpunim me ta, krijim përvojës tyre që fatkeqësisht ka shumë student që dalin dhe nuk njohin dhe të lloj bim teren me dalë. Mund të njohin vetëm përmes fotografive, por kur dalin teren ndryshon gjendja faktike, sepse duhet me prek një bim për me njoft, do të pa çfarë lulje, çfarë lulje, ku është lulja në tashmë mbi etj etj. Tash mos ti ngarkoj publikun me çështje që pak ndoshta zgjojnë kurreshtin e tyre, por kurreshta zgjohet, a do të ketë mundësi që Prizreni, qeverisja lokale po dhe qendrore të bashkëpunojnë në kuptimin e themelimit një institucioni së ku që ishte dikur pjesa farmakosit për kultivimin e bimve që ka qenë, por ajo po më duket është shterë dhe nuk funksionon më, por tash është privatizim, privatizmi dhe në kuadrët kësaj, a mund të formoni ju një ekip të jujen, që mund t'jeni ju si lideri ekipit, dhe asgjë më tepër, asgjë më pak, të nxisni individ të profesionit që më përsa afërmi ta ken ose ta prekin ta ndjejn funksionimin e një institucioni që do të jetë në shërbim të komunitetit të gjerë të qytetarëve tonë. Për këtë lami nuk duhet shumë investime të mëdha. Vetëm duhet një vullnet, një mirë kuptim edhe një ekip biologëve të cilat kanë dëshirë së bashku se kjo puna bëhet me një ekip të madh ose me një ekip të mesatare. Vetëm smushme me punu këtë punën. Investimet nuk janë të larta. Edhe duhet një pjesë, një vend ku do të bëhet grumbullimi, analiza. Përcaktimi. Keni pritur ndonjëherë nga vartësit e institucionit që t'ju thrasin juve të bisedojnë për një uri që keni në këtë drejtim, sepse detyra e çdo prisi komunal është të jetë në shërbim të atyre që e kanë thonë deri në atë pozicion. Unë thashë edhe më përpara, dy herë kam prezentu Republikën e Kosovës në Turqi. Këta janë projektet ndërkombëtare, ku marrin pjesë shtetet të ndryshme. Kam prezentu dy herë, edhe unë e bashkunoj me institutet Turqisë, kështu private, e marrë pjesë në simpoziumet për bimet mjekuse, ku organizojnë, edhe pasi kushtet që ekonomike s'kam, atër Turqia mu pranon kret shpenzimet, unë e nuk pakoj. Po kjo është ajo në maja, së po thonë me e dhimshu, por e padurushme është kur një ekspert i nivellit ashtu si qeni ju, të mështë keni një përkraje ose mështë keni një mundësi që të pasqyroni vlerat e juve, që zish një orit e juve dhe përvoni juve që keni në këtë fush. Po unë pëse që ky emision dhe cikil emision që dhe janë për qështet të mbrojtës e mjedisit, do të zgjojnë të gjithë interesin e përgjithshëm shoqëror, sepse biodiversiteti është vlerë e cila është vlerë e jashtëzakonshme që duhet të çmohet, duhet të ruhet, sepse mundson zhvillimin e jetës në mënyrën sa më normale. Dhe këto mund ta lidhim pjesën e biodiversitetit edhe pjesën e nën kalas, pjesën që është rrëth kalas dhe mundësin e krimit e një kopshti botanik i cili do tjetë një loj rezervati për bimet që janë mund tjenë të rizikuara, por edhe për lojët që janë aty prezente duke bo një loj koloriti të këtyre bimet që do tjetë një vend për studim edhe vend për vizitor. Si për këtë ideje, keni me një mendim? Kjo ideja është shumë e vlefshëm, shumë interesante, mësi në rrethin gjindën bimet, edhe investimet nuk janë të larta. Edhe nëse formohet një kopshti botanik, tërë dzansat prej shkollave të mesme, ose filore,
ose prej fakulteteve, vizitojnë, edhe turistët kur vinë. Vizitojnë në Prishtinë, vizitojnë, s'ka asnjë kopës bananek. Është një pasuria e madhe. Faktikisht, tërë Kosova ka disa tentime për ndërtimin e disa mini kopshteve të quaj botanike, por nuk ka një kopshtë mirëfillt botanik. Po. Dhe është një lëngim në kuptimin shpirtëror të gjithë atyre që e dojnë mjedisin, jetojnë në mjedisin dhe punojnë për mjedisin. Uroj që zëri arsyes të dëgjohet, uroj që qëndrimet e juja dhe shëndetin juj të jetë edhe më tutje, që parësisht për ju, për familjen, për rrethin, e gjërë, sepse ju keni një kreativitet, keni një këthjeltësi në fushën e të menduarit dhe të vepruarit, sepse të një është një loj, të një është loj produktin dhe efektet kurative, është një pasurin e vete. Besoj kretë në fund, qëfar do ishte mesajë ju e, se qëfar ju do bartni tek opinioni i gjërë për biodiversitetin, dhe për lojët që janë karakteristike që duhet për kujdesin edhe më tepër. Mesazhi im për opinionin është se unë e bashkunoj edhe me profesorët katedrës biologjinë Prishtinës. Dëshira ime është të përfitohet ma shumë dituria për këto bimet mjekuse aromatike. Unë jam në gjenë një faleminderit që keni thirë për realizimin këtë emisionit, me ju me bashkëpunu, e kam projektet të cilat kam pregatit, vetëm masi investimet edhe njerëzit të cilat e majnë prej dorës me shpirëzo ata projektet, forin, nashta me këtë emision, unë jam gati me ju e zotëri, me pëjhin në bashkëpunim për realizimin e projekteve. Faleminderit shumë se biodiversiteti është pjesë ndërlidhëse ose fuqizuese e zhvillimit të turizmit në komunën tonë. Që të ketë turizëm të zhvilluar, duhet të ketë edhe mjediset relaksuese ose mjediset të pastra ekologjikisht. Prandaj pa u dashur të ndalim, besoj se në emisione të tjera do të diskutojmë, do të debatojmë, do të bartim edhe mesazhin më të drejtë, më të sinqert, ashtu sikur që ishte edhe mendime të tjera. Po, pikërisht. Do të thotë sigurisht të marrin edhe mendime. Për dobi e popullatën, për dobi shoqërisë edhe për dobi shtetit Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Besoj se ishte nder për ne që të bashkëbisedojmë këtu dhe të ndajmë mendime të qëndrime. Deri në emisione të tjera, ju përshëndes. Faleminderit. Plus. Programe ekskluzive mjedisore, reportaje, debate dhe hulumtime për mjediset të qëndroshme. Le të kontribuojmë së bashku për ambient të pastër, i cili është garantues për jetën shëndetshme.